Pas akuzave të djeshme të ndërtuesve për bllokim të industrisë së ndërtimeve nga ana e Bashkisë së Tiranës, e cila sipas tyre nuk po mbledh Këshillin e Rregullimit të Territorit, ka reaguar shefi i kabinetit të kryebashkiakut Rama Eduard Shalsi. Sipas Shalsit, ata që kanë bllokuar Këshillin e Rregullimit të Territorit të Tiranës janë kryeministri Berisha dhe ministri Basha. Kryetar i Këshillit të Rregullimit të Territorit të Tiranës ka thirrur plot 4 herë dhe respektivisht në datat 17, 21 dhe 22 dhjetor, si dhe në datën 13 janar, mbledhjet e KRT-s. Sikundër dhe jeni ndjeni, mbledhjet e tilla kanë dështuar për shkak se 2/3, rreth 2/3 e antarëve, që kanë bënë pikërisht me përfaqësuesit e pushtetit qendror, kanë refuzuar për pretekse të cilat burojnë nga shkaqe të mirëfillta politike. Dhe ne i kërkojmë kryeministrit dhe ministrit të linjës të lërë përfundimisht më njan retorikën, po të cënojnë rënd dhe interesat e sipërmarrjes private. Ditën e hënë, parlamenti miratoi pa praninë e opozitës aktin normativ që i jep kompetenca prefektit të qarkut të mbledh Këshillin e Rregullimit të Territorit, kompetencë që më parë e kishte vetëm kryetari i bashkisë.